E ne po lidhemi direkt me atë këshillon që e dëgjuam edhe në materialin vazhdim, hani ushqime të shëndeshme. Edhe në bisedën e dytë në studio do të flasim për ushqime të shëndeshme, më saktësisht vajrat dhe farat që kanë ndikim në shëndetin tonë. Në studio për të biseduar më shumë për këto, kam Tanita Agjanela, e cila është nga Sarajeva, e si që njëhet atje më mirë është ta prezentojmë vajza e cila merët me ushqime të shëndechme. Mirë mëngjesi, mirë se erdhe. Mirë mëngjesi, Dilara, falimderit shumë për ftesën. Është shumë knaci të jemi bashkë në studio, e thashë që do të flasim pikrish për farat edhe vajra e cilat janë shumë të shëndechme, ndikojnë në organizmin tonë edhe në shëndetin tonë. Vajrat kanë shumë rëndësi për shëndetin tonë, po mësë shumë të që kësha pas dëshirë me cek është vaj farë zezë, që ndihmon në shërimin e të gjitha sëmundjeve. Pastaj vjen vaji kungullit, është vaji liret, kemi edhe farat e shëndetshme të cilat janë fara zezë, fara liret, farat e kajsis, të cilat duhet i konsumojnë s'pa ku 5 deri në 8 sopa gjatë ditës. Krejt të gjitha këtu ndihmojnë edhe si preventiv, po edhe për shërimin e shumë sëmundjeve të ndryshme. Për gjitha këtu do të flasim sot në kuadër të programit të mëngjesit. E dim që shpesh herë balavaqohemi me ato që nuk ushqemi shëndetshëm, me problemet e ushqimit, e që shpesh herë na bjen që mos me ushqy në kohë të caktuar, mbesemi kohë pas kohë pa ushqime. Janë farat dhe vajrat pikërisht këto që ndoshta ndikojnë dhe mbushin zbrastirën e ushqimit, të themi ashtu edhe ndoshta përmirësojnë ushqimin jo shëndetshëm që na u bjen kohë pas kohë me ushqy. Cila është ndoshta fara që preferohet më së shumti, edhe fara e cila është të themi ashtu ndër më të shëndetshmet? Fara tërë që preferohet më së shumti është fara kia. Ajo bashkë e përmbushat zbrastiren, se përmban shumë omega, edhe është edhe fara zezë. Fara zezë po ashtu është shumë e mirë, kjo mundet më përzi edhe me mjallë, po farat e lirë zakonisht përzien me jogurt. Gjitha këto fara edhe këta vajra që po i shohim edhe në studio, pikërisht janë të shëndetshme edhe për cilat do të flasim. Të nisemi nga fara e zezë, cilat janë veti të farës zezë, për çka preferohet më shumë? Farat e zezë zakonisht preferohet për imunitet. Tashmë edhe njerët ka nisë edhe me lexu pak më shumë për vajnë e farës zezë, apo edhe për farat e zezë. Si që cika dhe më herët, farës zezë përzihet me mjalt edhe zakonisht në mëngjes, si të ngrihen i prigjumit, mundeni me hungër qashtu, dërsa vajin e farë zezë mundeni me përdorë në mëngjes, zakonisht 20 minuta para ushqimit gjithmonë, një lugë e madhe apo dy, gjatë ditës. Po, do thot farë zezë ndikon në imunitet? Në imunitet, në stabilizimin e sheqerit në gjatë, në reduktimin e peshës trupore, dhe ka shumë vetit e tjera shëruse. Ndërsa sa i përket farës kia, e që the është ndoshta ndër më të preferumet edhe ndoshta më të kërkumet kohë të fundit? Po, është një ndër farat më të kërkumet dhere më tani. Cilat janë vetit e saj? Fara kia është shumë e mirë, edhe ajo është për imunitet, edhe sidomos për ata njerëzit që mbajnë dietë, është shumë e mirë. Me qëfar përzijet, me qëfar mund pjetë? Mundën i më përzijet dhe me jogurt, mundën edhe me përzijet me langë, në supa mundën me qitë, ku kanë dëshirë, nuk ka lidhje. Për gjitha këto fara, a është të caktu me koha kur duhet mu përdor, apo ndoshta për dërisa shërbejnë për të mirën në trupit edhe për shëndetin, sigurisht mund përdorët ko pas kohë disa henditje? Zakonisht, fara zezë përdorët në mëngjes, ndërsa farat e lirit, farat kia, këto mundër mu përdorë kur dojnë, po fara zezë gjithë qysh në mëngjes. Sa i përket farës liret, e the që mundet me u përzi me jogurt, nëse nuk ka bëjë, si mund përzijet edhe kuru mund të përdoret, e cilat janë vetit e saja? Zakonisht, farat e liret përdorën prasi që ceka më heret me jogurt, po doza duhet me qenë një lugë e madhe, doza ditore, edhe nuk guzën me përdorë dozë matë madhe gjatë ditës, e vetit e saj shëruse është një ndër vetit shëruse më të mdoja të farës e lirit është përshkak që është antikancerogen, edhe kështu që mundën me përdor edhe fmit edhe tritunit, vetëm doza nuk u zanë më të i kalu. Gjitha farat edhe gjitha vajra që i përmendëm, mundën me përdor pikrisht edhe nga fëmijet edhe nga triturit, apo ndoshta janë të ndoame, cilat përdorën për fëmi, cilat për tritur, apo ndoshta dhe masa, sasia e tyre, themi? Po, disa janë të ndone, kryesisht fmit nuk u zojnë me marë, po doza zakonisht për vajra,
për vajnë e farezez, vajnë e kungullet, vajnë e liret, atëherë gjithmonë është doza një lugë e madhe e gjelës për tritunit. Ndërsa për fëmit, gjithmonë shkon doza pak ma e ullët. Flasim edhe për vajrat. Për çfarë shërbejnë saksisht vajrat? Vajrat shërbejnë sidomos për imunitet. Edhe kemi lloje të ndryshme të cilat secila ka ato veti të veta shëruese. Për shembull, vaji kungullit të shëron prostatën, vaji lirit është antikancerogen, redukton edhe ajo në peshën trupore. Kemi edhe shumë lloje të tjera të vajrave. Unë po duam të fol pak më shumë për vajrat që përdoren shumë në Sarajevë. Ato janë vaji kunica, është vaji majçën e dushica apo trumza që është shqip. Edhe vaj, divizma, karota, këto që nuk janë ende në treg, mirë po që gjinden vetëm në Alpi Madh, Veternik, në shtatin tonë BioHealth. E vaj kunica është jashtëzakonisht një ndër vajet më të rëndësishëm dhe shumë shërues, për shkak që shëron fazën fillestare të diabetit, ndihmon në shërimin e fazës fillestare të diabetit, edhe ka shumë veti të tjera. Për reume përdorin shumë. Gjitha këto fara dhe vajra, kanë ndoshta se cilë funksionin tyre në sëmundjet të caktuara, apo preferohen të përdoren për gjitha sëmundjet? Preferohen të përdoren zakonisht si preventiv. Si preventiv, kështu që pse jo mos mi përdor, gati, veç për në rast për shembull, për çka ki nevojë më shumë, ti për shembull mungon imuniteti, anemia, kështu se cila ka atë vetit e veta. Sigurisht, shpesh është pyetja se pse ndikojnë farat edhe vajrat të shëndetin tonë? Pse pikërisht këto se mund vje që ti i përmende? Po ndikojnë... Sepse ti më tregove pak më herët që pikërisht në Sarajevë jeni marrë më shumë dështa me studimin e vajra. Po, studimin e vajrave. Kështu që më trego më shumë për vajrat, pse ndikojnë? Ndikojnë për shkak që mëse mirë është e mirën, si që thashe dhe më herët, si preventiv. Nuk ka lidhe që ofse te nuk i ndo një sëmundje, po është mirë me marë. Për shkak që me këtu vajra edhe është tonë imunitetin, edhe po ashtu i largon sëmundjet e ndryshme në organizëm. Kështu që ju kisha preferu gjithë dhe pa marë për asysh edhe për tritun, por edhe për fëmi. Po, si përdorën vajrat, i përmendëm që farat mundën me u përzi me diqka. Vajrat a duhet të përzien me diqka, apo ndoshta duhet të pihën, themi, ashtu si që janë? Edhe kur? Vaj kungullit, vaj lirit, vaj susamit mund të pihën drejt për drejt. Po vaj farezis, për shkak që ka një shije pak matron, se kësa këto tjerat, mundet me u përzi me uje dhe mundesh me qitë pak lima nëse portokal, që nuk ja humbin efektin. Po këto tjera zakonisht pihen drejt për si drejti. Po, sigurisht puna jote të bënë që ko pas kohë, apo të imi qdo ditë kesh kontakte me klientët të cilët interesohen për vajrat edhe për vajrat. Sa po e vrejmë vedisimin e tyre që t'i përdorim vajrat, po ashtu edhe vajrat, ndoshta që themi për shëndetin e tyre, apo qoftë edhe për imunitet, për me mbush organizmin të jemi me veti shëruese, si që kanë në këto? Në fillim që një vjetë e gjysë, pra që këna hapë shtandin në Alpi Madh Veternik, e këna pasë shumë fështirë, edhe nuk u konë shumë e letë, përshka që njerëzit nuk kanë qenë vetisun, e sidomos për këto vajrat që janë 3 anë trak. Po me kalimin e kohës, njerëzit edhe kanë letëzua dhe ju në marë shumë me këto bimore, kështu që tash nuk është kur farë problemi, si do mos për këto vajrën, vajrën e farezez, vajrën e kungullit. Sa për ju rritë ndosha interesimi i tyre? Interesimi është shumë i madhë, si do mos kësha pas qek me cike dhe një produkt shumë interesant i cilë është për humbje në indyrës në gjak, edhe ka pas shumë sukses, edhe me këto e kam vërtetu edhe shumë mjekët që kanë anë shtandin tonë edhe na kam falëndëru shumë. E kjo është smisa, është përzirja. Kjo është smjesa është bosnjakisht, ndërsa përzirja është shqip. Si përdorët kjo? Zakonisht i përmban farat e lirit, farat e lule djelit, kanil edhe kungëll. Këto fara e në krejtë së bashku edhe kjo përdorët me jogurt.
Përdore dy herë në ditë, është para dite dhe mbas dite. Po kjo duhet më qëndru, për shkakun që fse e bani natën vonë, atëherë shkon një lugë e madhe e smjesës apo përzirjes në 2 decilitra jogurt, kjo duhet më qëndru gati të natën edhe masën mëngjes, mundesh me hunger. Të njëjtën e përdore edhe për natën, e bën gati për natën, kështu që është dy herë në ditë. E kjo ka pas sukses shumë të madh, edhe ka arrit rezultate shumë të mëdhaja. Edhe është mirë që për kur ti hargjën 3 paketime të smjesës, lirisht mund është më shku mi po analizat për humbje në yndyrës në gjak. Do të thotë preferohet që fillimisht ta nisin me 3 paketime? Po, fillimisht. Po. Përveç kësaj, ne kemi edhe një tjetër produkt i cili është Nera, i cili është ndoshta që ndihmon për humbjen e peshës, e që sigurisht shpeshherë kemi rastis me raste që dëshirojnë të humbin peshë. Është pikrisht Nera e cila përdoret, si themi ashtu edhe nga fytyra të njohura publike, si në vend, po ashtu edhe në botë. Më tregon më shumë për vetit. Nera dieta është tash që 4 muaj ka ardhë në Kosovë, edhe kjo ka arrit me kry rezultate shumë të mira, për shkak që e kam përdore dhe yjet e Hollywoodit si Beyoncé, i cili ka hek 9 kg për 15 ditë. Kështu që kjo ka arrit me bo rezultate shumë të mira. Edhe tash si do mos përsinën e verës, edhe kësha propozu krejt vajzave që kanë dëshirë të dopsohen, po kjo mësë shumë të është për detoksin të trupit. Zgjohet vetëm për 10 ditë, edhe gjatë 10 ditëve mund është mi hek 5-10 kg. Po më pas dhe ditve preferohet dhe të vazhdohet, apo ndoshta nëse veç në ndalit, themi ashtu, mundet me pas për sëri probleme me shtimin e peshës. Duhet me i qëndru gati kësaj? Nuk i këthen kilogram të tepërt, kjo është e mira kësaj, po vetëm duhet një rujt pak ushqimet, e kur të përdoj një radjetë nuk u cënë me hungër kur gjo, përshkak që i përmbuan krejt me proteina, me vitamina, me minerale, krejt që ka i duhet organizmit njerit, kështu që s'ka nevoj me hungër kur gjo, edhe gjatë dhe ditëve ti edhe pastrohesh edhe endin vetën shumë mirë. E si do mës për ata njerë që pinë duhanin, shumë e mirë për mu pastru prej nikotinës. Do thëtë, kur përdoret Nera dieta, nuk preferohet me ushqy, me asgjë, apo ndoshta me disa ushqime tjera të shëndechme, të dhejme ashtu sa për me mbush? Nuk u zonë, përshkak që i ka krejt vratë. E so herë ndite duhet të përdoret kjo? Për drisa po mbesim pa ushqy? Kjo shka 1 litër e gjysë e mbush me ujë, edhe e qëtë 7-8 lukë të Nera dietës, pak limon edhe gjingjer. Krejt që ka ju duhet është limoni edhe gjingjeri me ple, edhe një qaj laksativ. Edhe ti e merë një radjetën, do më thonë 1 litër e gjysë që e ke mbush, e merë me veti ku do që je në punë, apo ku do që je, edhe pinë gjatë tërë ditës. Kështu vazhdojnë gjatë 10 ditëve. Edhe për 10 ditë ti kime po rezultatin që dihe shumë e mirë. A preferohet ndoshta që ti ndimojnë edhe me ushtrimet ndryshme, diçka tjetër? Mund është me ushtru, nuk ka kur farë probleme që ose ti ndim vetën shumë mirë, atëherë mund është me ushtru, po jo ashtu shumë përshkak që mësë më lodhë, edhe mësë më lodhë ashtu me ndim vetën e të lodhë. Shpesh herë, ndoshta prej kësaj që preferohet që e përmendit ti që duhet përzijet edhe e përmendit që sa herë në ditje të thimi ashtu, apo sa duhet të pihet gjatë ditës? Gjatë ditës është duhet një litër e gjysë. Qëka nëse disa me ndojnë që ndoshta të pihet më shumë, mundin me hup më shpejt edhe më shumë kilogram. A preferohet kjo? Jo, nuk. Apo ndoshta është gjithë qysh e caktume, 1 litër e gjysë gjatë ditës? 1 litër e gjysë është caktune, kështu që qatë 1 litër e gjysë i duesh me pi gjatë tërë ditës. Po, në qofë se jeni undë natën vonë, e atëherë mund është me bu një gotë, edhe mbush vete me 2 lukë të njëra si rupet, pak gjingjerë dhe liman, edhe që ashtu e pinë, po edhe pse nuk ndodhë bukon unë, përshkak që kjo ka shumë proteina mrena, edhe të monë shumë të gopër. E the që ka qenë shumë e kërkume dhe mbi gjitha ka pas shumë sukses. Shumë sukses. Është që 4 muaj tregë në vendin tonë. Mirë po a ka pas në ndonjë rast jo në vendin tonë, mirë po e përmendit që yjet e Hollywoodit edhe kanë provu edhe ka pas sukses. A ka pas në ndonjë rast që ndoshta përdorimi tepërt kanë diku kesh në shëndetin apo diçka tjetër? Jo, nuk ka pas në ndonjë rast. Vetëm duhet me u përmbajt rregullave, siç shkruan për Nera dietën, ashtu edhe duhet me vepru.
kështu efekt anësore nuk ka, po përveç njerëzit që kanë probleme me gjendër tiroide, njerëzit që kanë probleme me veshkë dhe me zemër, nuk uzojnë me përdor. Për shkak që ata vetë që marrin terapinë, kështu që nuk është e preferuar në njëra dieta. E për krejt tjertë është e preferuar në spaku një herë në vjetë me bo detoksim të trupit. Po. Është e mirë, më falë Dilara, është e mirë shumë për ftyrë, sidomos për vajzat, për rigjenerimin e lëkurës, edhe kësha preferu bashkë krejt vajzave me përdorë, sidomos tash gjastinës verës. Të sot, edhe për trupin, edhe për ftyrën, po. Ndikon ashtu si që përdore, do më thonë, të pihët, ndikon edhe në ftyrën? Në ftyrë, edhe në lëkur, bashkë e vrejnë dalimin. E mira e krejt kësaj është që gjitha ata që janë të interesuar për farat, për vajrat, po ashtu dhe për njëra dieta, ti je shumë e hapur ndoshta mi ndihmu edhe mi tregu se si përdoren edhe ndoshta më këshillu pikrisht me ty. Shumë gjithmonë mund të marr më këshillu të na nështan, nuk është kurfar probleme edhe ka shumë produkte. Unë me veti ku marr vetëm disa, po në shtand ka bash shumë bi 300 llojet produkteve, së cila ka ato vetit e veta, vetëm për qka keni ju që është kryesore. Më më tregu mu dhe mundëm më tregu më hëllësisht. Po, i përmendëm pikrisht vajrat dhe fajrat, ato dhe cilat janë dështa më të kërkumet edhe që tasht thuj se po përmendën shumë për ndikimin tyre në shëndetin, si që kemë fara e zez, fara e lirit, fara kia. Fara të kajsis, po, fara të kungullit. Po, kemi pa ndoshta shumë raste që kanë treg farat të ndryshme, që janë këto, dalojnë farat, do më thonë, me zvete, të themi prej tregot të në treg. Mundën me dalu, ka fara organike dhe ka fara jo organike. Më mirë është me marë organike se sa jo organike. Që kjo është dalimi mes farave? A dalimi të vajat është ndryshë, po mënoj dalon firma prej firmës, dalon edhe në shta dhe qyshe bojnë edhe. Unë e vetë... Sigurisht e vrejnë më smiri dalimi të vajrat, për të njësove që e ke studiu edhe je mirë ko pasuaj me vajrat. Unë e vrejnë më smiri ti me vaj, me këtë firmën nga Meha, cila është prej Sarajevës, vetë ju më shku atje, vetë e kumë po që shbohet, vaj fare zez, vaj lirit, vaj kungullit, vaj susamit, edhe shumë interesant që shbohet. A preferohen që të përdorën ku pas kohë dhe të themi ndoshta gjdo herë? Jo pas i të argjohet, të themi kjo shisha e vajet, jo me ndërprej, mundet me u vazhdu, me u preferu? Jo, duhet me bu pauza. Duhet me bu pauza, sidomos me vajen e fare zez, përshka që është pak më i forë. Është më i ronë. Më i ronë, edhe duhet me bu pauza. Për shamë të që fëse ki përdorë një muj, dherin dy muj, atër duesh me bo pauzë. Nuk ki nevoj me përdor, mo pas taj bas 4 muje, 5 muje, mundësh me vazhdu me pi prapë. A me vajnë e kungullit, mundësh me pi vazhdimisht nuk ka lidhja. Se cili mashkull duhet me pi vajnë e kungullit për shkak të prostatës. Vaj lirit mundet me bo pauzë, mundet me bo pauzë, ndërsa të vajat tjerë nuk ka lidhja. Mundësh me përdor një muj, dy muj. Të themi kështu që më saksisht janë ndoshta vetëm veti ushqyese që janë shtesë për shëndetin. Po ashtu e përmendë që kanë edhe thimirat e veta në disa sëmundje që ndikojnë. Këto e përmendë edhe ti që janë vetëm disa nga produktet që i keni ju aty dhe që ndoshta ti merresh më shumë me to. Mirë po, ne kemi me pas prapë në studio me bisedu ndoshta më saksisht edhe për vajra tjerë, fara, për shumë produkte tjera e që ndikojnë edhe në lëkur, po ashtu në ftyrë, shumë qika tjetër që ndosha nuk kemi mujt, ne i më i përmbledhë brenda këtyre minutat që ishim bashkë, mirë po ne i prapë të prezim studion e mëngjesit, me disa këshilla që janë shumë të nevojshme sigurisht për gjithë ne dhe për gjitha këto informacione që i ndajtëm bashkë, sepse kemi ndëgju shumë shpesh për këto vajra dhe për këto fara, e që ndosha nuk i kemi ditë saksisht për që ka shërbejnë. Faleminderit shumë Dilara dhe njerë për ftesën. Ishe shumë këmëci. Shemi prapë.